Ka qenë e lehtë ta mbështesim Dardanën si qeveri, sepse përkushtimi i Kadri Rahimajt ka qenë maksimal. Rrugët e qytetit janë rindërtuar, fshatrat janë lidhur me qendrën, uji i pijshëm ka mbërritur aty ku mungonte prej dekadash. Qeveria qendrore ka ardhur me gjithsej 65 projekte infrastrukturore në një vlerë prej mbi 40 milionë euro. Më poshtë se kaq kurrë nuk do të shkojmë e do të përpiqemi që të shkojmë veçse më lart se kaq në Kadri Rahimaj 2 me qeverinë tonë në mandatin e tretë. Të dielën e 12 tetorit nuk do të numërohen votat prej aty ku kemi ngelur herën e fundit, por sërish prej zeros. Prej fillimit numërohen votat. Prandaj çdo votë është njësoj e vlefshme dhe tejet e rëndësishme. Prej atyre që i bëjnë 18 vjet e kanë ditëlindjen ndoshta me 12 tetor, e deri tek ata që i kanë 88-a, 98-a, këtu jetojnë shumë në Kamenicë njerëzit. Ka edhe asu që i kanë 105 vjeç, si numri jonë i Vetëvendosjes. Atëherë, faleminderit shumë e unë e ftoj që të më bashkangjitet në skenë ai i cili është midis jush e i pari në Kamenicë, Kadri Rahimaj. Kryeministër, Kamenica gjithashtu njihet për prodhimin e mjaltit, po njihet edhe për qeverisjen tonë që punojnë si bletët. Me 12 tetor, secili prej nesh jemi në një udhëkryq të rëndësishëm. Ose japim krah zhvillimit, ose kthehemi në kohën e harresës dhe stagnimit. Prandaj sot dua të them me zë të plotë që të dëgjojë çdo lagje, çdo fshat e çdo zemër. Zhvillimin e investimin nuk e ndalin dot për Kamenicën. Jo pengesa, jo zëra që përpiqen të ndalojnë të mirën, jo propaganda, e as viktimizim e as mashtrim, sepse ne nuk përgjigjemi me fjalë, ne përgjigjemi me punë e me rezultate konkrete. Për 4 vite, 40 milion euro investime në Kamenicë. Ky është pragu ynë i mandatit tonë të parë, ndërsa pragun tonë të dytë e ka përcaktu numri ynë i fitores, numri 105. Prandaj, kryeministër, të bëhemi gati që të mrrim në vlerën investive prej 105 milion euro për Kamenicën në mandatin tonë të dytë.